Orefield, Minneapolis, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mban rekordin botëror Guinness për vendin më të qetë në tokë. Laboratorët Orefield të vendosur në Minneapolis janë një destinacion unik që tërheq vëmendje për shkak të një dhome anekoike e cila garanton qetësinë absolute. Aona është një laborator kërkimor shumë shqisor për dizajn i konceptuar për të ofruar konsulencë në zhvillimin dhe kërkimin arkitektonik dhe të produkteve të tjera strukturore dhe dhoma tejet e veçantë është projektuar për të thithur pothuajse të gjithë tingujt, afërsisht 99.9% të tyre. Vizitorët mund të përjetojnë heshtje ekstreme, ku dikush mund të dëgjojë rrahjet e zemrës së tij ose funksione të tjera trupore. Është një përvojë shqisore që sfidon perceptimin tuaj rreth tingujve. Ndërtesa që strehon laboratorët Orefield ka një histori të pasur, pasi përpara se të bëhej laborator, ishte një studio regjistrimi e quajtur Sound 80, ku muzikantë të shquar si Bob Dylan dhe Prince regjistronin muzikë. Nëse jeni duke kërkuar një përvojë unike dhe të pasur për shqisat, një vizitë në laboratorët Orefield mund të jetë një zgjedhje interesante për udhëtimin tuaj në Minneapolis.